Për momentin nuk ka kërcënim për ndonjë sulm ndaj vendit ton, por investimet në mbrojtje, siç është blerja nga Franca e sistemit modern të mbrojtjes ajrore, janë pjesë e rishikimit strategjik të mbrojtjes dhe e planifikimit afatgjat, thot ministri i mbrojtjes, duke shtuar se ndërrimi i sistemit kundërajror është një nga obligimet dhe projekte që ka filluar para disa vitesh. Sa i përket seancës së komisionit që e kishim të premten, bëhet fjalë për finalizimin e kontratës, e cila prej disa vitesh vijon procedurën e negociatave me prodhues të ndryshëm. Ekzaminimin e pajisjeve të ofruara nga një ekip ekspertësh nga ushtria dhe atë që u prezantua dhe ajo që të premten u prezantua para Komisionit Parlamentar për Mbrojtjen dhe Sigurin është praktikisht dokumenti përfundimtar. Petrovska zbuloi se vlera totale e marrëveshjes është 66 milion euro të cila do të paguhen në 4 vitet e ardhshme. Kjo për t'u ikur edhe komplikimeve financiare. Ministria këto i tha pas takimit që kishte me drejtorin për komunikime në komandën e operacioneve aleate të NATO-s, Gjergj Janzen, pasi në ditët në vijim, Maqedonisi është besuar organizimi i konferences më të madhe komunikuese në aleancë. We have a war in Ukraine. Kemi luftë në Ukrainë, pushtim të Rusisë në atë shtet dhe po shohim se si komunikimi po përdoret si armë. Njëkohësisht e shohim komunikimin që përdoret kundër nesh në shtete aleate, shohim informacione false dhe dezinformata dhe së bashku ne duhet të diskutojmë, të bashkëpunojmë, mësojmë, të ndajmë informacion dhe kur jemi të bashkuar mund t'i tejkalojmë këto gjëra dhe t'i përgënjeshtrojmë ata dhe më rëndësishmja mund të flasim se çfarë është më rëndësishme për ne si aleancë. Konferenca e NATO-s për komunikues do të mbahet më 7 dhe 8 shtator në Shkup, ndërsa do të mbledh më shumë se 300 njerëz nga shtetet e aleate.